kesh për replik, po kam kërkuar fjalën për t'i kërkuar këtij parlamentit një minutë heshtje për ngjarjen që ka ndodhur para disa ditësh në malësinë e Mallës si humen jetën babë e birë. Në emrin tim dhe në emrin e asaj zone i kërkoj këtij parlamentit që të marrë një minutë heshtje për atë ngjarje trant që ka ndodhur para katër ditësh. Kjo ishte fjala që unë kërkova e nderuar kryetare e parlamentit. Zoti Balla, po? Ka një procedurë se si merret minuta e heshtjes? Zonja kryetar, edhe ne e i bashkojmë ngushëllimeve të familjes Rushaj, si pas një procedurë të përcaktuar nga rregulloria e kuvendit, të diskutojmë bashkë me kryetarët e grupeve parlamentare momentin kur e gjithë salla të jenë të pranishëm të gjithë deputetët me një orë fikse dhe të mbajmë një minutë heshtje edhe për këtë rast. Dhe me qenë se qeveria është prezent, atëherë le ta mbajmë në tani, por do ju kërkoja që të ishit më serioz dhe mos bëni. Po preshi në paqe. Mund ta vazhdoj procedurën është. Po. Hall i madh për të respektuar rregulloren në çdo gërmë.